Ajo ngua. Vërtet. Me hek, se kanë jetu shumë mirë, E se ta, u futëm tani në filozofi e sociologji. Hajde të bina Se sot në kuvend kishte letërsi. Po. Po dëgjoj, po dëgjoj Grain, se këta po tentojnë me të ndërprej pak Jo, me shkollë, taktikën. e kanë detyrë. Detyrë se kanë, po. Sa janë rrit investimet e jashtme? Që të kallzoj. Sa janë rrit? Kosova sot Që tu 4 vjet. A, po le me të kallzu tash. Po tregona Jo, sa janë rrit. Kosova sot e Sa ka- rrit GDP-a? Sa janë rrit rrogat? Okej, Po pak se ishte duke. Veç një sekond te Vetëm pak, GDP-ja. shipe, shipe, Veç një sekond mja shipe, shipe, zotëria, shipe, GDP. shipe. Atëherë do të ma dho Sa fjalën. ul papunësia, sa rrit GDP-a, që tu krejt tregon. Sa rrit inflacioni? Po, lem të kallzoj. Sa rrit Apo do me të kallzu? eksporti, më fal, edhe investimet kapitale. Më fal, investimet e jashtme. Edhe 5 Që tu pyetje katër tjera dhe është pyetje- intervistë. Që tu katër pyetje tregoni Intervistë. sa janë rrit para 4 viteve. Sot, simbas Kujt? gjitha dhonave, edhe simbas dhona? vet ministrit të financave, Hajde. e ki inflacionin 4.7 Kosovë. Jo, be, nuk ka. Rritja ekonomike 4.5. Prit, vetë ka thonë Hekura, o, 1.6. Po, apo më lënë të, a e ka thonë Gjashtu. Ta gjoj, 1.6 gjashtu. Ajo diferenca mes rritjes Jo, s'ka diferencë, është annual, Sot annual e inflation ki- rate, apo sot don, i nderum apo e don ki- mujore, blere. Po, apo a vet, apo do të kallzu, prit. Jo, jo, ti së pasak të me shifra. ani, 47% a 1.6. Na ti fjallë publike du të me mat para ku ta Po, do të me mat, normalisht. Sot e ki deficitin tregtar më të lartë se kur. Jo, s'është, edhe kjo s'është e vërtet. Një me 11 u kon, një me 6 tash. Një me 6 5.4. Jo, një me 6. Një me 4 u kon, një me 4 Milan. Ku i gjithë ato dhona që Po s'bëtin? lidhë ajo 5 miliard, Bate e qeverisë Republikës A, e si Sa e kemi hulumtimeve ekonomike të LDK-s, a çka? Po. Morë këshyre Jo, e më statistikave të him bonkë Kosovës. qendrore, him bonkë qendrore. Po, edhe qendrore, statistika. po, e ku po mendon që hina? Him bonkë qendrore. Apo ju më pyet tash, bleni ju kallzu. Okej. Ti po veç këtë dallash. o, Jo, jo. Në muajin tetor inflacioni 5.1. Dallash. Jo, qëre, hey. Na po të pyesim ti po dallash. Na po duhet me ta çmontu argumentin, ti po duhet. Jo, të s'pe çmontoni, ju po bëni zhurmë. Prap. Po folni, veç ngoni. Po ngojna na. Pyetja ishte, a kanë jetu shqiptarët, qytetarët e Republikës Kosovës më mirë, apo a jetojnë mirë tash? Edhe këta tjerë që janë shqiptarë. Edhe këta tjerë, qytetarë gjithë. E vërteta është se nuk jetojnë. Janë disa tregues që tregojnë se nuk jetojnë. Ju po thoni se kemi rritje ekonomike edhe kemi çmimin e energjisë Po s'po thojna na, pritni. po thot Banka Botnore, Po, prit. Fondi Monetar Jo, po Ndërkombëtar thoni dhe Enti kina- Statistikave. Po s'është ashtu. Po, atë s'është- çashtu çysh po thotë ti, apo? Po ju po thoni keni çmimin e energjisë elektrike më të ulët në vend. Po është ashtu, po thot Sekretariati i Energjisë. Po nuk ka veç ai tregues. E shka o tregues? Sa janë të hyrat, Deri nga Ica dhe Instituti i Studimeve Ekonomike të LDK-sa. A mi besu Hyrat. Sekretariatit e Energjisë në Vjenë, a me të besu ty Ai Blerim Drejt? beson agjencisë statistika, Blerim. Po, dha, Ai dha. beson. Vetëm pak, Graic. Okej, në muajin tetor, Se po krahasuar me O, muajin shipe, e bre, se- njëjtë të se vitit zotëria kaluar, duke- inflacioni Plus, 5.1%. Shipe. Mujori, Me njëjtin Shipe se zotëria ishte duke përfunduar 5.1%. mujori. 5.1% inflacion. Grainc, Po s'mo Grainc. inflacioni Ta mujor, po flasim vjetor. për po Krahasim flasim me për njëjtin rritje të vitit kaluar. Le ekonominë. Shipe, lutem ta respektojmë zotërinë në djathtas. me gjithë respektin për bashkëbisedues. Po do thonë të shajt jam, unë Jo, jo, na veç me ngu. po debatojmë Me ngu, atë. me ngu. Po veç po jep shifra hamencume, po jep hamencime. Ti kundërshtoj shifrat, po veç në fund. Jo, jo, Mos ti ta kry. veç kallzom a konsideron autoritet legjitim edhe profesional, edhe të besueshëm Bankën Botnore, Fondi Monetar Ndërkombëtar, O, edhe be, që ato Sekretariatin shifra e Energjisë. Ky atyre Bashkimit shifrave po i Evropian referohet Vjenës. Grainca. Atyre shifrave po i referohet. Po jo, jo, ato shifra folin ndryshe, që ku i kena, nuk na lën me rrejt interneti. Okej, Edhe me faqe se, zyrtare. Aty mos po dalin aty ndonjë A mos Zlet, po fotografi. Po don mi ngu. Jo, mos po A, dalin. don- Ato, i pari i dyti, ajo s'jena në atë atyne. Ndjes kushtrem. Po, mos se do krijo duhet flas 21% është drejtuar energjia elektrike, 20% pemë dhe perime, çaji kafja 13.1%, transporti 12.4%, shërbimet mishi 12.3%. Krejt to janë rritje blerim, duke ju referuar Konsumatorit. Jo, çmimet e konsumit në Kosovë nga Agjencia e Statistikave të Po, Kosovës. vesh edhe Agjencia e Statistikave Tash, Kosovës. nëse rrejnë apo agjencia thotë për- rritja reale është 4.5. Po dhe 4.5 vish po dhe 23% janë rritë çmimet. Po, Tash ti hajde qysh. Okej, se dua qaj të flas pak qytetar, me për çfarë flasi trop njëjtë për me Kosovën e hapim Blen ma klimën shumë ama politike, pak. urdhro. Urdhro. Po, bëj që ma shumë. Kushtrem, me gjithë këto argumente bindëse që i dhanë, mos të krijohet përshtypja që po thojnë atë që kena punë me luftë. Jo, jo, si kem. Na veç po dojna me thonë që Ky zoti Kurti kur ardh në pushtet, ja, ja ka po hajrin ekonomia, që kaq përqind, që kaq, që kaq, që kaq. Po qash, nuk po thojna unë që jena po, nuk jena tu. Po, jena me luftu dukatit. Po, me luftu dukatit. Të na të mirat, inshallah, mjesim gjithë qështu, as nuk ka sfida, as ka kurqo. Është e vërtet inflacioni o rreziku. Ke, e ke replikë përsëri. Po, jo, do me përfundu mendimin. E para nuk pajtona me asnjë nga ato që ai thanë dy kolegë. Pse? Pse? Sepse s'ka rritje ekonomike. Veni inflacion e ki rreth 20% vetëm në tremujorin e fundit. Po, po prit, atë go. Para inflacionit. Para po, nuk matet para pas, matet po, viti po, kalendarik. Ti mundesh me matë qysh Vitit kalendarik, nuk matesh me muj, brenda vitit. Po, ma t'ulta në rajon i ka Kosova, ti thuaj edhe çmimi i energjisë elektrike i ulët. Çmimi mund të jetë i ulët, po sa janë të hyrat e qytetarëve. Sot Kosova është në pozitën më të keqe. qytetarëve, që ato që ti ka rrit paga ka 5 Kush ka rrit? Cilat paga? Që ato të hyra. Pa le mos bëj. Që ato një herë 30, një herë 30, një herë 50. Raste sociale. Jo, që raste sociale. Jo, kur je milioner, kur je milioner, e kur je mësu me vjedh tendera, normal që duket rast social. Po, normal që duket rast social. Ma mirë po pensionerit me arrit 30%. E një herë 10%. Tendera i kemi dhënë po, edhe mendon sa që sa sa asociacione mbi 2000 tendera një burimor i kemi dhënë. Ashtu. Sa u rrit paga mesatare. 2000 tendera mesatare. Po, një burimor. Sa u ul papunësia. Donacione, donacione tezeve, dajve, hallave. Kujna cili daj? Ma jo, Paçullka. A ki fakte? Fakte? Asnjë cent s'e ka marrë. Prokuroria Asnjë cent s'e ka marrë. Jo, jo, është e vërtetume. Zero cent për Ministrisë Bujqësisë ka marrë. Okej, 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 se këtë e kemi diskutuar Kosovë. Ja, e mirë që pas 21, 28, le të Jo, flasim.